Ngjitja në mal për alpinistët nga Feriza i Kosovës kësaj here ishte për një qëllim ndryshe. Ndërgjegjësimin e grave dhe vajzave të ekzaminohen në mënyrë që t'i paraprinë prekjes nga kanceri i gjirit. Nga Lugina e Valbonës dhe me moton zbulimi i hershëm, shpëtimi jetës, ata bëjnë thirrje për kontrole të herpashershme. Muaj Rozi i ndërgjegjësimit në luftën ndaj kancerit të gjirit ka sjellë një rritje të kontroleve pranë Spitalit Rajonal të Kuksit. Ka pasur një rritje të ndërgjegjësimit të grave ku si pasoj me muajt e kaluar, ka pasur rritje të mamografisë realizuar pranë Spitalit Rajonal Kukës. Për muajin tetor, në krahasim me muajt e tjerë, ka pasur realizuar diku 81 mamografi deri më sot që flasin. Si vjet është rritur interesimi edhe i grave në lidhje me këtë lloj ekzaminimesh, po ashtu është bërë sensibilizim për kuadrat muajit tetor, që është muaji roz. Ndërsa ky muaj në Lushnjë ka shërbyer që spitali të pajiset me një aparaturë moderne mamografie, e cila do të jetë falas për moshat mbi 40 vjet. Sot ka filluar funksionimi mamografisë. Kan filluar të bëhen që në mëngjes mamografitë e para në Lushnjë. Është instaluar prej ditës së shtunë mamografia pranë kabinetit të imazherisë së poliklinikës Lushnje, kështu që ju bëj një thirrje të gjitha grave dhe vajzave të rrethit Lushnje që të vinë të ekzaminohen në kohë në mënyrë që të luftojnë kancerin e gjirit. Interesimi nga gratë dhe vajzat për të vizituar ka qenë i lartë që në ditën e parë të këtij shërbimi në Lushnje.